Me sa duket, Pimbin e paskazojnë gjumi dhe ne nuk mund ta presim gjithë ditën. Pra le të fillojmë emisionin. Ju përshëndes të dashur fëmijë dhe telespektator. Ej, po mua nuk do të më përshëndesësh. Erdha unë. Po mo Pimbi, çu bëre? Apo të zuri gjumi? Çfarë gjumi moj? Unë u lodha duke zbukuruar gjitha të pyllur me flamurë. Apo harove që po afroj në festat. Unë e kam zbukuruar që javën e kaluar ti akoma. Po le t'i lëm këto dhe të fillojmë emisionin. Për sot do të kemi në shtëpinë tonë të bukur nxënës nga shkolla Pandelicale. Ata janë në klasën e 2 dhe janë shumë të mirë. Po, le të jemi me ata atëherë. Ejani kalamaja. Ejani. Përshëndetje, unë quhem Elif Muço. Përshëndetje Elif. Sa e bukur qenë ke, por si një princesh. Po ma kalon dhe në mua në bukuri. Po sigurisht ta kalon o Po Pimbi. më thuaj nga cila shkollë vini ju? Ne vim nga shkolla Pandelicale, Qa klase je? të dytë. Faleminderit, miropafshim. Miropafshim Pimbi dhe Pumbi. Unë quhem Anajdi Din Kallari. Anaj, çfarë bën në kohën e lirë? Në kohën e lirë, unë lexoj shumë libra. Na thuaj një libër që ke lexuar së fundmi. Prallat. Po sa bukur do edhe unë pralla, do Po të pralla jote tregosh mua preferuar, pastaj kush është një. pralla jote preferuar? Masha. Masha dhe Ariu. Edhe Faleminderit. mua pëlqen ajo se ka arushsinë. Miropafshim. Mirupafshim. Përshëndetje, unë jam Oriana. Oriana, sa e mbëri bukur. Shumë i veçantë. Oriana, Faleminderit. çfarë të pëlqen ty të bësh? Mua më pëlqen të pikturoj. O, sa bukur do të më bësh mua një pikturë. Edhe mua. Po, Jo vetëm mua, vetëm mua. Jo, vetëm mua. do t'ju bëj të dyve. Faleminderit, Bravo, faleminderit, miropafshim. mirupafshim. Mirupafshim. Në shkemi, unë jam Noel Bogdani. Unë jam Pimbi. Unë jam Pumbi. Noel, cili është filmi yt i preferuar? Filmi im që shikoj më shumë është Masha dhe Ariu. Oh, Ariu, unë jam unë. Mirë, hajde unë po bëj rolin e Mashës. Sa qef, masë. Faleminderit që erdhe në emision. Do Mirupafshim. kalojmë bukur Mirupafshim. sot. Bye. Përshëndetje, unë quhem Ariela. Ariela me qa flok të bukura si sorkave. Po edhe si Faleminderit. ka vërtet shumë të veçanta. Cila është ngjyra jote e preferuar? Roza. Edhe mua më pëlqen roza. Po ushqimi yt i preferuar? Makaronat. Flokët i ka bërë mami apo i ke bërë vetë? I ka bërë mami. O sa Po, ne bukur pas po kemi edhe shumë të unë kur të bërë meritem bashkë. flokët do mi bësh dhe mua. Faleminderit, mirupafshim. Mirupafshim. Kafi. Përshëndetje, unë quhem Renis. Përshëndetje Renis. Përshëndetje bukurosh. Do më thuash pak, cila është lënda jote e preferuar? Lënda ime e preferuar është matematika. Matematika. Po edhe mua më pëlqen matematika. Kemi një të përbashkët. Kurse mua më pëlqen fizkultura. Mirupafshim. Mirupafshim. Përshëndetje, unë quhem Sara Ploça. Përshëndetje Sara. O Pumbi, to që kanë njëra myllë se tjetra sa të bukura. Po, shumë e vërtet. E kemi studion për plot princesha sot. Sara, e ndihmon prindrit në punë të shtëpisë? Po, unë ndihmoj shumë nanën kur pastron shtëpinë. Bravo, po për të gatuar ndihmon? Për të gatuar i sjell ato që i duhen. Po mua do më sjellësh diçka të gatuar nga duart e nënës. Po, Faleminderit, sa Më sill qe. edhe mua. po, të A, po, dyve do Sofi. t'ju sjell. Jo, s'ka se ai nuk vesh me dietë. Mirupafshim. Mirupafshim. Përshëndetje. Më thuaj si të quajnë. Unë quhem Elif. Elis, ku ke gjetur të fustan kaq shumë të bukur? Po ka bler mami. Ua, po sa dua dhe bukur. unë një tatill. Sa ngjyrë e bukur që qen ka. Nuk ka, mbaroj, është e fundit kjo. Po do gjeje një dhe për mua. Po ngjyra jote e preferuar cila është? Blu. Blu, sa bukur si qielli. Mirupafshim. Mirupafshim. Do të kënaqemi sot. Përshëndetje, unë quhem Nikola. Nikol. Unë quhem Pimbi. Dhe unë jam Pumbi. Nikol, O, çfarë të Pumbi. pëlqen të bësh në kohën e lirë? Po kohën e lirë, mua më pëlqen të kërcej. Është balerinë, sa Po, një bukur. balerinë e vërtet. Dhe ky fustani të shkoka shumë. Përveç balerinë, di edhe të pikturoj, do të më bëj dhe mua një pikturë. Do më bëj dhe mua një pikturë. Do mësoj dhe piruetën. Inat ke. Do e mësosh Pimbin të bëj piruetën? Jo. Po. Mos e mëso. Se di. Mirupafshim, faleminderit. Mirupafshim.
Përshëndetje, unë quhem Ambra Myrtollari. Përshëndetje Ambra. O, Ambra, sa bukur ke këto flokët, sa bukur ato kapstet. Flokët mi bëri motra. O, sa bukur, i lomtin do t'kat. Faleminderit. Ti ke një emër shumë të veçantë. Po kuptimin e emrit tënd e di ti apo do ta them unë? Se me siguri që Pimbi nuk e di. Nuk e di. Emri kapistale është mo. Emri jot do të thotë gur i çmuar dhe ti vërtet që nge si një princesë, vërtet shumë e çmuar. A, unë tha se e kishte kuptimin nga jo, Ambra katambra. Miru papsim, Ambra. Mirupafshim. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë quhem Gloria Shukulli. Gloria. Gloria, lexuar një libër? Po, kam lexuar. Pa më thaj pak. Është Bërbarda dhe 7 gjugxhat. U, sa bukur më pëlqen Unë jam mua Bërbarda, shumë. ti je një prej 7 xhuxhave. Po, mirë, I s'ka. gjanë Bërbardës të pëlqen të bërë si ajo një princesh? Po, He, po unë e shpëtova Bërbardën pa. Po më Hey, sa Pimbi ti bukur. sa ndëron. Faleminderit që jeni në emision. Miru papsim. përshëndetje, unë quhem Floena Mustafa. Përshëndetje Floena. Cila është sila jote preferuar? Enda ime preferuar është matematika. O, sa bukur. Po këto flokët, kush t'i ka bërë kaq të bukura? Era bararoja. Si i ke zgjatur kaq shumë që dua dhe unë t'i zgjat? Me janë rritur mua. Ah, kur të rritem dhe unë që vetë në klasë të dytë, do të bëjnë shumë flokët sa Po bukur. Pimbi kështu do të Mirupafshim. bëjmë. Mirupafshim. Mirupafshim. Përshëndetje, unë quhem Amelia Ganellari. Përshëndetje Amelia. Sa të bukura i pas ke syt. Syt ka si ato të tuat, nuk u gjende me gjithë shkollën. Sa bukur e këndova. Më thua çfarë të pëlqen ty më shumë? Më pëlqej të këndoj. O, sa bukur. Do ta këndosh pastaj Në një një këngë. këngë do këndosh sot për ne? Sa do kënaqemi. Po lënda jote preferuar, cila është? Fiskultura. Fiskultura si O, puna pas time. keni të përbashkët me Faleminderit. Pimbin. Mirupafshim. Mirupafshim. Mes duar trokitjesh ka nisur dhe kjo e shtun e këtij nëntori. Jemi në vjeshtën e tretë quhet nëntori, më pas në muajin dhjetor hym në stinën e dimrit. Besoj se nëntori është një muaj shumë i bukur, pasi ne festojmë dy nga festat tona më të mëdha kombëtare, ditën e flamurit dhe ditën e pavarësisë. Si fillim dua t'ju jap mirëseardhjen fëmijëve që janë sot në studio. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Përshëndetje gjithëve. Janë pak më të rritur se sa 2 vjet më përpara. Tashmë janë nxënës të klasës së dytë në shkollën Pandelicale me mësuese Migena Thakën, të cilën unë e përshëndes për klasën e mrekullueshme që ajo ka sjell sot këtu në studio. Përshëndetje Tea, Përshëndetje, Pimbi dhe Anita. Pumbi, përshëndetje. Përshëndetje dhe nga ne. Pimbi, dëgjova që e ke zbukuruar pyllin me flamuj. Po, se po afrojmë festat. Kishte dalë vërtet Po. shumë bukur. Pimbi, na premton që herën tjetër do të kemi dhe ne flamurin ton këtu? Po sigurisht ne bëjmë gjitha të pyll jo këtu që kemi shpinë tonë. Shpresoj ta mbaj Pimbin premtimin. Po, ja një pyetje për fëmijët, për shembull, jemi në nëntor, kështu që do ta vendosni flamurin nëpër shtëpitë tuaja? Ose në klasë, e keni vendosur? Jo. Pak nga pak do ta vendosim, Do ta pak nga vendosim. pak. Forca. Mirë se keni ardhur të dashur fëmijë në studio dhe ju shikues të rëtë shëkoshër që si çdo të shtunë jeni shoqëruesit tanë më të mirë. Sot këta nxënës janë pak më të vegjël se herën e kaluar, sepse po ta mbani mend, herën e kaluar ne kishim nxënësit e 8, kurse kësaj radhe, siç tha dhe Jonida, kemi nxënësit e klasës të dytë. Por, ju nuk e dini që këta fëmijë, kaq të bukur dhe kaq të vegjël, kanë përfaqësuar klasën e tyre dhe shkollën e tyre në konkurs. Ne për këtë pjesë do të flasim, për këtë çështje do të flasim në pjesën e dytë të emisionit. Ndërsa tani do ta nisim me temën e ditës. Siç u kam thënë dhe më përpara, ne kemi një temë dite ku fëmijët tregojnë eksperiencën e tyre të bazuar mbi edukatën qytetare ose lëndën e qytetarisë, të cilën ata e zhvillojnë në orën e tyre të mësimit në shkollë. Kësaj radhe ne do të flasim për të drejtat dhe detyrat e fëmijëve. O ku deri në të drejtat mirisha Jonida, po këto detyrat përse na i fute. Por në Po rregull, çfarë thua kështu fëmijët kanë të drejta, detyra, por mbi të gjitha, përpos këtyre të gjithave, ata kanë shumë dëshira. Kështu që mezi po presim të dëgjojmë Të dëshirat gjithë e tyre. dëshirat e O Jonida, Po, a e dëgjuat Pimbin si tha?
që të drejtat na duhen kurse këto detyrat nuk i kemi E fare. dëgjoj, pimbi atë zakon ka, që E ka, gjithmonë detyrat nuk i do të duhen. bëj Ka vetëm detyra, nuk ka të ka të drejta. drejtat e tij, ka dëshirat e tij dhe asnjëherë detyra, por detyra është detyrë dhe këta fëmijë do ta tregojnë më së miri. Po pa detyra. Atëherë ne po kalojmë pak nga mbrapa me Tea. Dhe ti kesh pa paguar. Po, Shumë kjo e është vërtetë shumë e gabuar, që ti ikësh nga dyqani pa paguar. Tani, ju nuk, ndoshta kamera nuk e vere, por studioja sot është vetëm me fëmijë, sy boqjellin dhe sy Dhe jeshil. sy jeshil. Mund të ketë pak. diku tek tuk janë kafë. Përveç Noelit që ka kafë. Atëherë, unë do ta filloj me këtë bukuroshen, me sytë e shkruar, më trego pak, të lutem, e marri mikrofonin, shohim te kamera drejt, dhe më trego pak të drejtat, detyrat dhe dëshirat e fëmijëve. Forca. E nisim në fillim me dëshirat? Po. Çfarë dëshire ke ti? Unë kam dëshirë të kërcej, të këndoj, të pikturoj. Edhe një qyp me mjaltë se ndajmë bashkë pastaj. Por diçka tjetër, të lutem, më thuaj, a kanë detyra fëmijët, duhet të bëjnë detyra fëmijët? Ti për shembull, çfarë detyrash bën? Përveç detyrave të shkollës, flasim për detyrat në jetën e përditshme, jashtë ambientit të klasës. Unë lexoj në Shojmë shtëpi, rreth dhe lexoj me mamin dhe mësoj me mamin kur kemi testim. Ha, sa bukur. Po punën në shtëpi bën ti? Po, e ndihmoj mamin kur i la nenët ose kur var robat. Po puna që nuk të pëlqen fare dhe s'do ta bësh, cila është? Ashtë që të mos fshi shtëpinë me fshesë. Në rregull, bësh ty ma ashtu, bravo të qoftë. Ja japi mikrofonin, një vajze tjetër, bukuroshe një ta pyetje dhe për ty, cilat janë ëndrat dhe dëshirat e tua? Dëshirat time janë të rceje, të pikturoj, vetë të vizatoj. Po, sa shumë... Po, Sa fëmijë shumë, talentuar. po nuk janë fëmijët si ty që vetëm ha dhe fle. Fëmijët kanë ëndra dhe dëshira, mëson nga këta fëmijë, pimbi, sepse janë fiks aty, dhe ti me pumbi një në klasën e dytë, dhe këta janë në klasën e dytë. Po pikrish për Jeni këtë moshatar. punë kam ardhur këtu. Të Po, mësoj. të mësosh, po deri tani s'ke mësuar asgjë. Asgjë. Tjetër e dashur, çfarë të pëlqen ty të bësh në kohën e lirë, pasi ke mbaruar mësimet, i ke bërë të gjitha gjërat gati, çfarë të pëlqen ty? Në kohën e lirë, unë lexoj një libër me velajnë time të madh. Oh, sa bukur. Cili është libri që lexon, që të pëlqen më shumë? Mashave Ariu. Ah, sa bukur. Ariu. Pra ti ke edhe një vëlla. Pra, ke dhe një vëlla më të madh apo ja? Po. Do ta përshëndesim vllajin? Më i bukur që keme atë, cili është? Ose më saktë pyetja, çfarë bën ti me vllajin, grindeni apo luani të dy? Luajme të dy. Ah, Nuk sa grindeni mirë. fare? Jo. Jo, O, sepse çudi e kjo. do vllai. Po. Ja japi mikrofonin një çuni. Janë vetëm 3 djem dhe dominojnë vajzat, kështu që kemi vënë nga një djalë në çdo tavolinë. Do i Një ndajmë. bjond i bukur. Zemër, më thoj pak, të lutem, çfarë detyrash ka një fëmijë ose cilat janë të drejtat e fëmijëve, i diti? Po, Po, të më thuaj drejtat dite. e fëmijëve janë Të kem një të kem Një qyp me mjaltë. familje. Po, E drejta të arsimohemi ose të shkollohemi. po, Tjetër, të drejta për kujdes shëndetësor. tjetër, të Të kem drejta Po. të ushqim. O, sa bukur, kjo është e drejta me Po, bukur. e drejta po, për ushqim, për shkollim. Kam të drejtë të vishem bukur, si është ajo? Kam të drejtë të vishem bukur. Po mirë, na the të drejtat, po dëshirat e tua cilat janë? Dëshirat e mia janë futbolli, Mhm. bicikleta Oh, sa dhe bukur. patinë. Të Po lutem. ti do bëhesh një sportist i vërtet. Po gjatë verës ke dal nga parku Rinia ti që është shumë i madh dhe shumë i bukur në Korçë. Po, Ke dal xhiro me bicikletë? Po, kam dal. Ah, sa bukur. Janë dhe shokët tanë ketrat andej. Po, ka shumë ketra atje. Mirë Keni atje. shumë miq ju. Ja Pili japi dhe mikrofonin një vajze të bukur që në flok ka vendosur 2 kapsa me kristale dëbore. Dëgjoj, meqense po afrojnë edhe jemi në nëntor, është ende Po data afrojnë 8 festa. nëntor, por keni menduar për shembull, meqense jemi tek biseda e dëshirave, keni menduar se çfarë do t'i shkruani baba gjyshit apo çfarë do t'i ngulni kam prindërve për t'ju marrë për vitin e ri? Baklava! Mendoj, po. Po, ma tregoni.
Unë kam dëshirë të kërceje, të pikturoj dhe të këndoj. Oh, sa bukur. Ka talente. Po ndonjë Plot këngëtare ose dëshira. këngëtar të preferuar, ke? Kush është këngëtari jot i preferuar? Të pyet Pumbi. Këngëtari im i preferuar është Barbie. Po jo, Barbie. pas është Barbie këngëtare tani. Këndon. Ka bërë një Mirë, këngë. në rregull atëre, ja japim Noelit mikrofonin. Noeli, shohim drejt e kamera dhe më thuaj, cilat janë dëshirat e tua? dëshirat e mia janë që të kem një vëlla. Të kesh dhe një vëlla tjetër. Je në fëmijë rregull. vetëm apo jo, ke ka dhe motër? një motër, ka dhe emën. E pra. Dëshira tjetër është se unë gjithmonë dua të jetë verë. No, është sa Pra bukur, stina sa jote zgjat i të preferuar mëna. është Vera. As mua. Të pëlqen vetëm vera, apo ndoshta nga që ke lindur në stinën e verës ti dhe të pëlqen vera? Po në verë, çfarë të pëlqen të bësh? Në verë, çfarë të pëlqen të bësh? Ma më pëlqen në verë që të dalë në mëngjes, me që se kam pushim, dhe pasaj mundet të dalë nga parku në basdite. Po në verë që Pëlqen do pushime. nuk ka as gështenja as baklava. E po janë pushimet Pim. Janë pëlqen pushimet, janë kështu pushimet, që që Noeli ne sta më po marrë dhe dhe muaj preferuar janë pushimet. Dhe unë kur jam në kohë të lirë, Po, unë lexoj një libër, pastaj shikoj pak televizor. Po me Noeli, miq të del dhe luan? po me miq të thot Pumbi? Po, do njërë që takojmë i luajmë ata. Po shok të ngushtë ke? Në kam. Na i thuaj pak emrin e shokut të ngushtë. Emrin të shokut të ngushtë e ka emrin Anajdi. Anajdi. Anajdi është Sa kjo ja në Anajdi atje studio. më duket apo jo? Anajdi. Noeli, edhe një Do pyetje të pyesim dhe fundit. Anajti, po, qofse e ka shok të ngushtë. Një pyetje të fundit kam unë për ty Noeli. Na the dëshirat. Po detyra, keti Noeli? Po, unë ndihmoj gjithmonë nanën me punë. Të lumë. Dhe kur është sëmur, unë ja shtroj drekën. O, sa bukur. Pëlqeu kjo. prit, jo. Të lumë. Apo Jo, kur isha i Shojmë vogël, drejt Noeli, shojmë drejt e kamera? unë gjithmonë, kur isha i vogël, i shtroja një mbulesë edhe pastaj sillnja shumë gjara. Të lumë Noeli. Noeli, Ja po japim- nana si të falenderon kur ti i bën gjithë këto punë, sepse për shembull, mua prindit e mi gjithmonë më japin një qyp me mjaltë. Mua më falenderojnë duke më dhanë lek. Të lumë, po. Dhe Noeli i përdor më mirë se ç'duhet për të marrë gjëra të Unë i përdor për në poçë ato. të lumë Po, Noel, të lumë. të lumë. O Jonida, Urdhra. të bëj një pyetje. Po. Të lutem, mund ti mos i pyesësh më për detyrat që kanë fëmijët, Vetëm sepse kam detyra nëse në aritmetike dhe nuk i kam bërë Po, s'ka, do akoma. të ndihmojnë këta fëmijët për të bërë detyrat Do e ta matematikës. ndihmoni O, sa Pimpin ju qenë. për detyrat? Faleminderit. Detyrat se pastaj nuk kemi nuk kuptojmë. Një bukuroshe tjetër me fustan të kuq si kësull kuqja, do të Cila- na tregoj po, për për ëndrat dëshirat dhe e dëshirat e saja. saj. Mua dëshira e parë është që të kem një këlyç të vogël dhe një kotele të vogël dhe mua më pëlqen më shumë vera. Vera. Po mirë, të drejtat e fëmijëve mundet të na thuash një ose dy? Çfarë të drejtë e ke ti? A Të ke buzëqesh. A ke të drejtë Të të vesh jesh e buzaqe të lumtur? A ke të bukur, drejtë të të shpresh kesh mendimin familje? tënd. A ke të drejtë të shkosh në shkollë? Po, unë kam të drejtë të shkoj në shkollë. A ke të drejtë të i respektosh të gjithë? Po, Të lumë. Ja japi mikrofonin një super bjondeje, e cila sot ka ardhur bashkë me motrën Me e saj që motrën. quhet Elif. Ne kemi dy Elif, një të vogël, një të madhe sot në studio. Elif i vogël. Elif i madh. Zemër, Cilat janë dëshirat e tua? dëshira ime është që unë të kem shumë lodra që të argëtohem. Dëshira tjetër është të pikturoj shumë bukur. Dëshira tjetër është që të dalë. të dalë shëtitje? Pra, Të dalë shëtitje me familjen time. po detyrat e tua cilat janë? Detyra ime është që unë të mësoj shumë, të luaj, që kam të drejtë të luaj dhe kam të drejtë të vishem. Të vishë. Shumë bukur.
Sara kishte ardhur bashkë me motrën e saj të bukur me fustan të kuq si kësul kuqa që quhet Elif. Kemi 2 Elif në studio, apo jo? Po. Elifin e vogël dhe Elifin e madh. Elif, meqense po flasim për dëshirat, çfarë dëshire ke ti e dashur? Unë kam dëshirë Çfarë dëshire ke ti? të ngrihet motra më këmbë. Kam dhe një motor tjetër dhe quhet Enisa. E përshëndesim. I përshëndesim. Ndoshta kjo është dëshira më e bukur që mund të bëhet realitet, e dashur, ndoshta një ditë mund të bëhet realitet. Tjetër, Elifi, më thuaj pak, i do shumë shokët e shoqet e klasës? Po. S'ka më shok, vetëm shoqe, vetëm një shok kam. Vetëm një shok? Po, Na ke dhe në të dyve. Kë ke shoqe që e ke shumë xhanti? Si e ka emrin? Ailinin. Ailinin, sa bukur, të lumt. Pumbi, ke ndonjë pyetje? Po, unë do ta pyesja bukuroshen se nëse ajo do të kishte një superfuqi, cila do të donte të ishte? Po të kishe një superfuqi, çfarë do doje të bëje me atë superfuqi? Do mbroja qyteti. Sa bukur, Do ta mbrojë Edhe pyllin qytetin. ton, edhe pyllin ton. Edhe pyllin, normal. normal. Atëherë Elifja japi mikrofonin Nikol balerinës. Nikola me fustanin e Nikola, bardhë. gjithkohë kur ka ndenjur, i ka mbajtur këmbët fiksi ato balerinat. Atëherë Nikol, shojmë te kamera me dritë të kuqe atje. Më trego pak, çfarë detyrash ka një fëmijë i moshës tuaj? Një fëmijë të 4 drejtë të Çfarë ka të drejtë një fëmijë? fëmija duhet të Të ketë një familje. ushqehet dhe një familje dhe të pijuje. Të pihuj. Po dëshirat? Dëshirat janë kur ne kemi një bicikletë dhe ne dom një bicikletë dhe e marrim dhe të bëmi një balerina. Po, një dëshirë tjetër. Dhe një dëshirë tjetër është të këndoj. Të Dhe balerin dhe Po, të do këndoj. të klasa e mësuese Migenës është e gjitha me balerina, me këngëtare dhe me piktore. Janë të gjithë të O, Jonida, talentuar. Urdhro. Kam një pyetje. Po të dëgjon Nikola. Gjithmona kanë ardhur shumë piktore këtu, po kanë ardhur të na bëjnë në pikturë. Po, na ka premtuar. Ju, Ana premtoni që do bëni një pikturë për Pimi dhe Pumbin? Po, Sa bukur. Në rregull. Po, Në rregull, kështu atë. kanë premtuar të gjithë fëmijët që kanë Sot ardhur. është e shtunë, 8 nëntor. Të shtunën tjetër, uroj që njëri nga ju Të të na vi sjellë një tek recepcioni i Rrethëshëkorsës, të më takoj dhe të më jap një pikturë dhe unë ta varr te muri dhe do të them, "Këtë e bën nxënësit e klasës së dytë në shkollën Pandelit Sale." Dakor? Oj, sa bukur. Premtoni apo jo? Mirë, na bëni shumë të lumtur. Forca Nikolja, japim një tjetër bishtalece jetë të bukur me sytë e shkruar. Po ka vërtet këtu janë gjithë sy blu, sy jeshil. Cilat janë dëshirat e tua? Cila është Çfarë dëshira jote dëshire më e ke ti? madhe? unë kam dëshirë që të kem një kanal në YouTube, të kërcej, të këndoj dhe plot të tjera. Po në ato plot të tjera ku shym për shembull plot të tjera se më bëre kurioze duke nisur nga kanali YouTube-it e të gjitha. Edhe të pikturojë. Edhe të pikturoj. Pimi do të pikturoj. Pimi, po pse ti nuk di të pikturosh? Edhe të luaj volejboll. Po me sa duket volejboll. nuk di ai fare. Merresh me sportet Unë dashur? vetëm time do pikturoj. Je në ekipin e sportit të shkollës apo merresh më vete me sport? Me shkollës. Në shkollës sa Me bukur. cilën mësuese je? Në volejboll. Po. Jam mësuese Markelianin dhe me Dhe e përshëndesim mësuesen, E apo jo? E përshëndesim dhe do luajmë dhe përshëndesim. pas emisionit do luajmë Në volejboll rregull. bashkë. E dashur, Bukur, të bëj mundet. një pyetje? Po, forca Pumbi. Meqense ti the që dëshira jote është të kesh një kanal në YouTube, po ndonjë idhull që ke ti që është i famshëm, do më Në tregosh YouTube. pak? po Angela. Angela. Në rregull. Ja japi mikrofonin. Au, Jonida. Anajdit. Kemi dhe në YouTube. Anajdi. Kemi emisionin Pimbi Pumbi dhe Miqtë e Vegjël në YouTube. Po, mos harroni që Mos çdo harroni emision të na është në ndiqni. YouTube, Pimbi Pumbi dhe Miqtë e Vegjël, çdo të shtunë dhe të diel. Po.
Po, çdo të shtunë ne jemi në Rtë Shikorça në orën 17 dhe më pas të diel e tutje pas të transmetimit e keni në kanalin e YouTube-it të Rtë Shikorçës Pimbi, Pumbi dhe Miqtë e Vegjël. Faleminderit Pimbi. E pas ke mendje në mësim, dëgjon. Po, e kam gjithmonë. Anajt, na trego pak të lutem për ëndrat dhe dëshirat e tua. Unë kam dëshirë të luaj futboll. Tjetër? Kam dëshirë të luaj me bicikletë. Edhe një tjetër, kam dëshirë që të lexoj. Lojtari joti preferuar? Messi. Messi. Po mua do mbash një xhiro me bicikletë. Po. Do ta marrë. 10% Po Messi. libri yti preferuar? Ja, një sekond të përgjigjet pyetjes së Teas. Pse të Pse pëlqen të pëlqen Messi? Messi? Messi më pëlqen nga që është më i mirë që ka numrin 10. Bravo. Po ti O, në shkollë Jonida. vetëm 10 merr? Megjithëse ju numrat i keni nga 1 në 5 për momentin, por 5 është 10. është Kështu që 10. ti në ato provimet që ke marr, 5 ke marr? Po. Apo 4, Kur e 3. dëgjoj pesën. O, Jonida. nuk e sigur. O, Jonida. Ta pyesë unë një pyetje. Po, bëj një Përse pyetje. i quajnë Messi atë, sepse luan vetëm në mes ai, nuk shoh nga anët? Ja, ma Kur të Pimbi, ja. pyesim Messin dhe do të themi. Ja, ma Pimbi, ja, ai ka emrin Emrin. Lionel dhe Messi mbi emrin, kështu që nuk është se luan në mes apo në anë apo sulmues Ja, e apo mësove mbrojtës. dhe një e gjë të mësove re. tani. Po. Unë luaj sulmues gjithmonë kur vete në stravitje. A, merresh edhe me sport? Po. Me futboll. Pa na trego pak sa kënaqesh ti atje dhe çfarë fiton ti nga sporti? Nga sporti fitoj kupën. O, do edhe unë kupë! Keni fituar kup? Luaj që të fitosh. Po. Keni fituar anajt kup? Donjëherë. Ndonjëherë mirë. Po sporti të bën të fortë, të mëson me një disiplinë, të bën një trup të formuar dhe shumë të bukur, Po. të mban gjithmonë në Në aktivitet, formë, të mban gjithmonë në formë, kështu që sporti është gjëja më e mirë që mundet të bëjë një fëmijë në moshën tuaj, por edhe pak më i rritur ndoshta. Atëherë ja japim Elifit. Anaj? Elif, po ja, një sekond se ka Pumbi një Që pyetje. të Forca. pëlqenin kaq shumë sportet, po kur të rritesh, dëshiron ti të bësh sportist, si Messi për shembull? Unë dëshiroj të bëhem futbollist. Mirë se Messi. Si Messi. Për Mirë natin se tënd. Messi. Mi Pse mirë më? se Messi, Le pse të bëhet jo? Anajdi ai, pse të bëhet Messi? Le të bëhet Anajdi që ta Po, kenë zilit mi gjithë. mirë Si se ka Messi. Messi të kenë Anajdin zili. Të bëjmë foto me Anajdin pasaj. Elifi, ja japi mikrofonin Elifit. Me këto flok kaq të bukur, bjonde. Elif, më trego pak të lutem për Faleminderit. detyrat që mund të ketë një fëmijë ose për dëshirat që ka një fëmijë. Mi trego pak të dyja. Për dëshirat që ka një fëmijë mund të jenë piktura, sportet, mund të jetë vizatimi. Po dëshira jote cila është? Po jotja, Dëshira ime është që unë të vete në për sporte të Në ndryshme. cili sport të pëlqen më shumë të luash? Mua më pëlqen më shumë ky sporti që është këtu tek stadiumi. Çfarë? Atletika! shohim drejt Elif. Vollejboll? Atje tek stadiumi. Ne aty tek stadiumi bëjmë atletik. Wow, atletika, mbretin e sporteve do t'i do me thënë. Po. Atletikën është mbreti i Po, është sporteve. Dëshiron ti ishe shpejt Dhe detyra, po detyrat shumë që- Po, shpejt. detyrat që ka një fëmijë. Do Cilat të janë? jenë që të kenë detyra në shkollë, Shna i kujtove detyrat e shkollës tani. e po dhe në shkollë ka detyra. Po, shumë e vërtet. Tjetër, cilat janë detyrat? Detyrat janë që mund t'i japin mamatë për të Po. fshirë plurat. Po, Ose- gjërat e vogla në Po. për shtëpi, gjërat Po. e vogla. Elif, po ti mëson shumë në shkollë? Po, mësoj. Elimbin do ta ndihmosh pak? Po, Sa ai nuk mëson Faleminderit, fare. faleminderit. po do të mësoj. Ideja është që të të ndihmoj të mësosh, Pimbi, jo të të bëj ndihmoj për detyrat. detyrat. E po Pra- pikërisht këtë nuk kupton Pimbi. Po, këtë s'kupton do të ai. Ai e ndihmoj. kupton që Gjejmë ndihmë, rrugën e kur jepni zgjidhjes. ndihmë Pimbit, do të thotë që t'ja bëni detyrat gati, por kjo e çon në Patjetër. dembelizëm apo jo? Ja japi mikrofonin shoqes. Si thua ti e dashur? Shohim drejt te kamera, mos më shikoj, Ke- shikojmë drejt te kamera. Si quhesh ti? Oriana. Oriana, ka një shumë emër të bukur. Më trego pak të lutem, a shkelet një drejt e një fëmije kur prindri për shembull ndoshta nga kushtet ekonomike e detyron të dali në rrugë dhe të shesi diçka, apo të shkoj të punoj që Po. në moshë të vogël, a shkelet një nga të drejtat themelore të fëmijëve? Po, Po, në rregull. Cila është dëshira jote? Po dëshira jota? dëshira ime është të pikturoj dhe të lexoj shumë libra.
Libri jot i preferuar. Libri im i preferuar është Hirushja. Hirushja sa Ju pëlqen më bukur. shumë të Si shikoni për për radhë radhë në apo televizion apo si t'i lexoni? libër? T'i lexojmë. Pse duhet t'i lexojmë? Ja, japim pak mikrofonin e Lifit. Orjada, ja japim një sekond. Pse duhet t'i lexojmë librat? Shojmë drejt zemër. Mua më pëlqen libri Shamia e mbrëmje sepse ai është një libër i holl, por është me poezi për fëmijë. Oh, të lumë. Cila është poezia që të pëlqen më shumë? Mua më pëlqen dielli që kërkon qiellin. Të Shumë lumë. bukur, ja, Orjada, Elif, Po në një poezi, Libri dini që që të na i recitosh? Unë di, por nuk i mbaj mend. në rregull herën tjetër. Orjada, shojmë tek kamera drejt. Orjana, të lutem, më trego pak dëshirat e tua. Dëshira ime është që të pikturoj, të jem e para në klasë, Po. të kem shumë lodra, Tjetër? Orjada, ke dëshirë ti Fiksi ndihmosh Pumbi. njerëzit në nevojë? po kam dëshirë të ndihmoj njerëzit në nevojë. Orjada, më thuaj pak. Në fillim fare, unë thash që jemi afër, meqense jemi në temën e dëshirave, thash që çfarë dëshire mundet i kërkoni prindërve apo babagjyshit? Forca, Orjada. Unë nuk kam dëshirë të kërkoj babagjyshit një libër, sepse unë i kam shumë qejf për allat. O, të Orjada, lumë. po ty kush të pëlqen më shumë? Pimbi apo Pumbi? Pumbi. Mua më pëlqejnë të dy. Të lumë, Sa Orjada. bukur. Tani, Faleminderit. tu ka një kuti. Çfarë ka brenda kësaj kutie? Ua, sa Më kanë sill mjalt, më kanë sill Jo. mjalt. Ka disa gjëra. Unë do t'i tregoj të gjitha, ndërkohë që ti më shpjegon, kthehemi nga kamera drejt, ti më shpjegon, unë do t'i tregoj të gjitha një për një. Kemi një libër, Aventurat e Çapaçulit. Çapaculi, Pimbi. Kam nevojë të informohem. Po, urdhëro. Kemi një kukull infermiere. Kam nevojë të luaj. Me kukulla, po. Atëherë kemi një shtëpisë të vogël. Kam nevojë të kem një banesë. Si shtëpisa jonë e bukur këtu. Po, Po, shumë e vërtet. atëherë kemi dhe rroba. Kam nevojë të vishe. Po. Dhe tjetra kemi dy nektarina. Kam nevojë të Bibi, ushqehem. Të ushqehem. Po, pra, nevojat e fëmijëve Po të dyja do t'i i jashtë çuan të gjitha brenda Jo, një një do ma jap kuti. mua. Mua. A dëgjuat ju të dy? Këto ishin dëshirat dhe nevojat e Brenda një në një fëmije kuti. brenda në një kuti dhe një gjetje shumë e bukur. Të lumtë, Por të lumtë. përsëri Japi mikrofonin këtu, shoq. ja japi mikrofonin këtej, kush e kishte bërë këtë të bukur? Nikol. Nikol urdhëro. Dëshirat e mia dhe Nikola, dëshirat e saj i ka paraqitur përmes I ka brenda kësaj pikture të Men- bukur. brenda Pra, saj, brenda po. mendjes së saj është baleti, të ndihmoj njerëzit, të jetë një balerin, të kujdeset për kafshët dhe të ketë një mace është ajo, besoj. të ketë një mace të vogël, po një kafshë, por çfarë është kjo YouTube-i? Kjo Kanali- është bëm kanalin tim. Të ketë kanalin e saj në vet, YouTube. Hajde shumë e vërtet. dëshira, hajde, ta mendonim ne që do kishim këto dëshira. Shumë e bukur. Japi mikrofonin shoqes. Një sekond të lutem, Ambra ka. Kjo Një piramidë. është piramida e Nevojave. nevojave. Mundet i lexojmë? Po, Po, i lexojmë. Shohim te kamera drejt dhe i lexojmë. kati parë thot nevojat fiziologjike, ajër, ujë, ushqim, strehim, vesje. Kati dytë Po, thot është baza jo, është siguria. baza. Siguria personale, punësimi, shëndeti. Kati tretë thot dasuria dhe përkatësia, shoqëria, familje. Kati 4 thot vlerësimi, respekti, mirënjohja, liria dhe në majë fare thot vetë aktualizmi, dëshirat për të arritur më të mirën e mundshme. Të lumt. Të lumë. Është Sa shumë e bukur i vërtet. pas ke shprehur. Jemi rikthyer përsëri në studio pas kësaj shkëputje të shkurtër publicitare. Ne ju thamë në fillim të emisionit që edhe pse janë në klasën e dytë, madje jo vetëm në klasën e dytë, por që në klasën e parë, këta fëmijë kanë marrë pjesë në një konkurs. Ka qenë E-Twinning, emri im, gjua ime. Atëherë, Elif,
më trego pak, çfarë ishte ky projekt, në çfarë shkolle u realizua projekti, ju që morët pjesë, si u ndjet, çfarë kishte projekti në brendësi të saj? Projekti u realizua me shkollat. Shojmë dete dashur. Projekti u realizua me shkollat e Kosovës, kryesisht Prizreni, Mitrovica dhe Gjakova. Nga Shqipëria morën pjesë dhe shkolla nga qyteti i Burelit, Tiranës dhe shkolla jon Pandelicale. Ne folëm për besën e shqiptarit dhe mësuam disa fjalë të urta, si për shembull besa e shqiptarit, si purteka e arit. Besa e shqiptarit është shqiptaria. Ne festuam ditën e flamurit, e cila është një fest kombëtare që na ngre zemrën pesh. Në 28 nëntor, në vitin 1912, Ismail Qemali ngriti flamurin në Vlorë, por festuam dhe pavarësinë e Kosovës në 17 shkurt dhe i uruam miqtë tanë për pavarësinë e Kosovës. Amelia do të na tregoj tani për çfarë veprimtarish u realizuan gjatë këtij projekti. Çfarë veprimtarish? Në projektin e Emri gjua ime, ne studiuam sa shqiptara jetonin në vende të ndryshme. Folëm për mikpritjen shqiptare, treguan gatimet tradicionale të zonës së Korçës. Ja japi mikrofonin shokut. Diçka tjetër që do na thuash bukurosh për sa i përket projektit e Twinning? Pylli i Fazanëve është një vend shumë të rreqës për turistat. Ai është 1 kilometër larg qytetit të Maliqit dhe 10 kilometra larg qendrës së Korçës. Ke shkuar ti në Pylli i Fazanëve? Po. Çfarë ka pëlqyer më shumë? Edhe ne kemi shkuar. Ja ta dëgjojmë pjesën e projektit. Flora dhe fauna janë të pasura. Flora do të thotë pemë të ndryshme. Bredhi, pisha dhe bliri. Tjetër, kush do na flas për shkollat partnere? Cilat ishin shkollat partnere në këtë projekt? Ilifi përmende Mitrovicën, Gjakovën dhe disa shkolla të tjera nga Republika e Shqipërisë. Dhe Kosova gjithashtu. Dhe Korça përfaqësohej me klasën tuaj denjësisht. Shoh që keni dhe shumë certifikata, të cilat unë do t'i tregoj njëra pas tjetrës. Por javën e kaluar, këta fëmijë kanë marrë pjesë në javën e kodimit 2025. Si ishte si eksperiencë? Japi mikrofonin shoqes. Java që shtoj ishe java e të optimit, veneto tua, fitura si pasqyrave, dhe more certifikat vlerësimi. Të duam si trundulli, të duam fitura si trundulli. Të lumt, ja japim tjetër mikrofonin shoqes. Forca e dashur, çfarë do të na tregosh ti? Me mamin, me vete. Blerta kish dalë në qytet, mami më bli një top, mami më bli një ari, mami më bli një mace, mami më bli një guace, mbi qytet kaloj një aeroplan, mami të kam gjanë, bli më një aeroplan. Këto që kanë dëshirat e Blertës, po Blerta mos ishte pak te kanjoze? Se çdo gjë që shikonte donte ta blinte. Duhet ta blinte. Është fikse Si pimbi. Jo, si pimbi. Si kush është, si pimbi apo si pumbi? Si pimbi. Si pimbi, pra pimbi. Atëherë, Noeli, çfarë do të na thot për projektin e 2025-s? Si ishte si eksperiencë? Në projektin e ri, zërat e vegjël në Europë ishin aktivitete si posterin e pemës së vlerës, librin e digital me tema qytetar aktiv, librin e ligjeve për fëmijë e të tjera. Noeli, u kënaqe ti? Po, unë u kënaqa shumë. Atëherë, për sa i përket asaj temës së parë, ne kishim edhe disa vjersha, ja japim pak mikrofonin shoqes.
Një sekond, se kishte bukuroshja një vjesh. Cila është vjesha? Vjersha është dëshira të Elës. Ela ka disa dëshira, e para ndër to është që në mësime në shkollë të dalë më e mira. Dëshira e dytë do t'ju befasoj që në mes të dimri dielli të përcëlloj. Dëshira. Ela ka sa shumë që në mes të qytetit të ketë dhe një lumë. Dëshira. Ela ka pandal. Dëshirën për mësime se ndan me asgjë. Të lumë. Po, Elifi, ke përgatitur në një vjeshti? Do të thuash në një vjeshti ke mësua në kopshi? Ose një përshëndetje? Ja, nuk. Do ja japim Anajdit, se kishte dhe Anajdi një vjesht të bukur. Cila është vjesha jote, e themi? Do recitoj një vjesh. Dua që të qesh, dua që të gëzoj, dua që të luaj, dua që të këndoj, e tërë bota nëjtë në dëgjoje. Fjala vaferite mos e gistoj, dua të ketë shkolla, parqe e lulishte, for të bro rast, kjo është bota ime. Të lumë. Të lumë, shumë Atëherë, unë po tregoj certifikatat. Në çdo tavolin ka certifikata. Kështu që unë po tregoj një si shembull dhe të gjithë fëmijët kanë certifikata. Pa merr ngrini një certifikatat tuaja kështu ju shpejt. Merr ngri certifikatat. Pa bëni një gjithë studion plot certifikata, të çuditen të gjithë sa këto? certifikata keni marrë, ju mbajeni kështu për shoqet e tyre. Nxirrini një herë kështu të gjithë, e kthejmë Elifi bukur të gjithë. Shiko sa shumë certifikata ka këtu. Ka A shumë e shihni certifikata. apo jo? Pimbi pumbi Të jam. mëse merituara, sepse mua më jam- kënaqet në këtë jam super vërtet i projekt. talentuar. Bravo ju qoftë, dhe s'ka më bukur. Bravo, ju lumt. Kur mësojmë gjërat më të bukura dhe më me vlerë për gjuhën tonë shqipe. Atëherë, i ulim certifikatat dhe do t'ju sugjeroja një lojë të bukur. Të cilë Po do të atëherë kënaqeni për shumë. asgjë Pimbi të marrësh. Është një lojë shumë e bukur, është një lojë e re. Më fal pak Noeli, s'ka që t'ja qëndrojmë atje. Po. Unë këtu përpara kam një kuti të vogël me kafshë të vogla. Në rregull? Tani, unë do mbush grushtin, do të le në të treja tavolinat nga një grup. Kush i grupon më shpejt, jo sipas ngjyrës, më dëgjoni me vëmendje, por sipas formave që kanë, jeni shumë të Tavolina mirë. këtu është tavolina e Pimbit. Po. Atëherë, Pimi. ja, do Pimbit t'i e ndaj para. vetë, do t'i ndaj vetë, s'ka me hile kësaj radhe. Okej. S'ka me hile kësaj radhe. Jo, kësaj radhe, As Pimbi, kësaj as di Pumbi. vetë. Është skuadra 1, skuadra 2, skuadra 3. Pra dhe Pimbit. Jo, s'ka Pimbi Jo, kësaj nuk radhe. ka me emra kësaj radhe. Atëherë, Po më do të fitoj. një grup, mos i prekni kur t'ju them unë 3. Një grup këtu, Pra e kuptuat Kam lojën. dëshirë dhe kam të drejtë të E fitoj. kuptuat lojën? një grup këtu. Çfarë Prit, the, Pimbi? prit. Kam dëshirë dhe kam të drejtë të fitoj. Ha, ke Po. dëshirë të drejtë fitoj. Dëshirë ti Po, mund të të kesh drejtë shumë, po të nuk e drejtë ke. s'ke. Është e drejta ime të E drejta fitoj. kësaj radhe është vetëm me këta fëmijë. Kujdesni sepse nuk janë sipas Atëherë, ngjyrës. një sekond. Prisni. Mos bëjmë rëmuj. Një. Ju thash, sipas formës, jo ngjyrës. ngjyrës. Grupi që e bën më përpara, Tea të ka marrë gati medaljen. medaljen. Ja japim grupit dhe mësuesja e varë në klasë, si kujtim nga emisioni ton. Dakor? Si thoni? 3, 2, 1, fillon! Fillon. Njëri le të kap gjirafat, tjetri sirenat, tjetri majmunët. Po pra bëjni grup, shpejt. E kujdes, jo sipas ngjyrave se mos ngatroheni. Atëri shoj me vëmendje. Shpejt. Po e bën gabim. Nuk janë sipas Ke mbledhur ngjyrave. sipas ngjyrave, jo Nuk e bën ngjyrat sipas tash. ngjyrave. Jo ngjyrat, shpirt, jo ngjyrat. Stauqa. Sipas kafshëve, ja për shembull një xhiraf me një xhiraf tjetër, një siren. Ja dhe një siren tjetër. Ja, shiko si janë këto. Shikoni si Ja, janë shiko si janë këto. Ja, këto janë bashkë, këto Ja, janë këto janë deve. bashk, këto janë bashk. Ja, xhirafa tjetër. Kush i ka Jo, xhirafat? ja, këto. Ja, xhiraf. Këto janë Sirenat, deve, kush i çfarë ka janë sirenat? Ja, sirenat. Po deri çfarë në do? tavolinë, jo në dorë, në Sirenat. tavolinë. I bë të gjitha? Kafsh, 1, 2, 3, elefanti, këto kush është bashkojnë elefant, me kush këta. është majmun? A e kuptuat? Stop! Bravo. Ishin të parët. të parët. Stop. Jo. Ishin të parët. Ishi ta grupi parë, grupi 1. Do shikojmë Po si një do t'i sekond, ke të ndarë. shojmë në i kanë formuar mirë. Lëshoj nga dora Forca këtu. grupi Pumbit, forca grupi Pumbit. Këtu kemi elefantin, këtu kemi sirenat, kemi deven, është deve, kemi një gomar, kemi një lop, kemi një majmun, kemi dhe gjirafat, të lumt.
I kanë grumbulluar, po. Kështu që edhe ju I keni grumbulluar, por jo, I keni rëmuj akoma. Sepse këtu më vete janë sirenat, këtu kemi Gru- gjirafa. Kjo tregon për shpejtësinë që duhet të kenë. Po u bë, po fitovi grupi I parë. Atëherë, Tea, ja japi medaljen grupit të parë dhe e shoqëroj me një duar tokëtitje shoqet, forca. E mbajmë këtu në tavolina dhe e varim në klasë. Do ta merrni, do t'ja jepni mësuese, sepse po ta ketë një, ju jeni 4, kështu që do ziheni. Prandaj më mirë mësueses edhe e keni kujtim nga emisioni jonë. Atëherë ne do të kalojmë tek pralla e emisionit që ne kemi për ditën e sotme. Të shohim se çfarë na ka rezervuar Desdemona Mehmeti kësaj radhe. Ndjekim në Namonën. Mirë se ju gjeta të dashur fëmijë. Sa shpejt kaloi java. Dhe ja ku jemi përsëri bashkë. Unë me zi e pres çastin kur të takoj me ju. Me zi e pres të tregoj prallën. E di që ju pëlqen. Po dhe unë jam shumë e lumtur që jam këtu midis jush. Atëherë sot dhe tregoj një prallë tjetër. E dini si titullohet pralla? Kurora me xixëllonja. Emrin e kishte shumë të bukur. E quanin Majlinda, se në maj kishte lindur. Maj vjen me lule, me flutura, me zoq. Si lule e si flutur e si zok, ishte edhe Majlinda. E bukur, e pastër, tërkënget si cërima. Prandaj dhe lastoj një qik. Prindrit e donin aq shumë, sa I kishin vënë 100 emra për këdhelës. Linda, Lindita, Lindushe, Dushe, Ushe, Majma, Jushe, Jaushe, e ku di unë sa emra I kishin vënë. Çdo ditë I vinin nga një emër të ri. E për këdhelte e nëna dhe babai. Dhe Majlinda ishte bërte kanjoze e madhe. Dhe çdo gjë e donte për vete. Lodrat për vete, robat për vete, kukullat për vete, ushqimet për vete, lulet për vete, zoqë për vete, të gjitha për vete në saj. Kur mbushi 4 vjet, nëna dhe babai menduan ta gëzonin me një gjë të bukur e të rrallë. Po me çfarë mendoni ju? Me ndonjë kukull? Jo, se ajo kishte shumë kukulla të vogla dhe të mëdha. Po me qarë? Me makinë, tren, aeroplan, arim, majmunke, trusha, lepurusha. Nuk numërohen të gjitha, aq shumë kishte. Me këpuz dhe me roba? Jo, Majlinda kishte shumë, kishte një dollap të tërë. Po me çfarë atëre do ta gëzonin? Vra mendjen babai me nënën, kur më në fund e gjetën se çfarë do t'i jepnit. Po I dhurojmë një kuror me xixëllonja që ta vërë në kokë dhe të ndriçoj tër dynjan. Dhe atë maj, nëna dhe babai brodhën në përlëndina dhe I sun të gjitha xixëllonjat. I lidhën njëra me tjetrën, bën një kuror dhe e vunë në kokën e vajzës. Sa shumë që ndriçonin ato xixëllonjat. Dhe përreth Majlindës bëj dritë. Thap. Dhe errësira fshihej mbrapa kaçubeve. Tani që kishte kurorën me xixëllonja, Majlinda dukej dhe më e bukur. Prandaj edhe për këdhelej më shumë. I vinin shoqet për ta parë dhe për ta uruar dhe I thoshin: "O Majlinda, ta vëm dhe në njerë kurorën me xixëllonja, si do dukemi?" Ajo ulti syt dhe përgjigjej: "Jo, unë kurorën e kam për vete." "Po ne pak do ta mbajmë, Majlinda, dhe do të ta kthejmë prap." Ja, nuk e u jap." Dhe me vete thoshte: "Po kur t'ja u jap unë këto kurorën këtyre, këto do duken më të bukura se mua." Jo, nuk ja u jap, nuk dua të ma kalojnë ato mua." "Po, xixëllonjat janë të gjithëve, o Majlinda, prandaj dalin fushave, luginave, që të gëzojnë të tërë fëmijët." Ja,
ato janë vetëm të mijat, ato lëshojnë dritë vetëm për mua. Shoqet ikën të mërzitura. Majlinda mbeti vetëm, u shtri dhe filloi të mendoj për kurorën e saj. Një kuror të tillë nuk e kishte asnjë shoqe. Pa dashur, i vuri tuart në kokë, se mos t'ja rëmbente njeri. Qerpikët filluan t'i rëndoheshin dhe gjumi erdhi në sy. Në atë kohë në dhomë, unë ndjenë ca zëra të holle të mpret. Xixëllonja nën mlodhi rreth vetes të bijat dhe u tha: Sa keq sillet kjo vajza, i dëgjuat shoqet e Majlindës, ato ishin të mërzitura që nuk po na shohin ne në fusha dhe në kodra. Ne duhet t'i gëzojmë të gjithë fëmijët dhe jo vetëm Majlindën, prandaj na ka krijuar natyra. Sa kaq deshën voglushët dhe nisën nga thirrjet. Unë dua të më ndjekin fëmijët nga pas. Unë dua të ndriçoj rrugën një plaku. Unë dua të gëzoj kolopuçet e kopshtit. Unë ata të shkollës. Unë dua të rend fushave e kodrave. Unë dua të zbukuroj ballin e të gjithë kalamajve dhe jo vetëm të Majlindës. Unë dua. Mjaft, tha Xixëllonja mamë, se kështu s'kemi për të mbaruar kur. Ju keni të drejtë të gjithë. Prandaj, them ta lëm në gjumë Majlindën dhe të dalim fushave. Mire, o Xixëllonja nën, thirrën të tëra tokë dhe varg njëra pas tjetrës dolën në kopësh. Ato filluan të ndizeshin fup për gëzimin e të gjithë fëmijëve që rendën dhe i ndoqën nga prapa duke thirrur: Ua, sa shumë Xixëllonja! Janë edhe për neve këto Xixëllonja! Befas, Majlinda u zgjua, vuri duart në kokë dhe nuk e pa kurorën e saj, nuk e ndjeu kurorën e saj. U ngrit duke qarë dhe nisi t'i ndiqte nga mbrapa duke u lutur Xixëllonjave. Mos ikni se ju jeni të mijat, unë ju dua shumë, mos ikni, ju lutem nga mua, juve jeni vetëm për mua. Po, Xixëllonjat bënin sikur nuk e dëgjonin. Sa më larg që ato shkonin, aq më shumë shtoheshin. Dhe kështu mbushën tër fushat e luginat, duke ndezur fenerët e tyre. Pap. Dhe kështu gëzuan të gjithë fëmijët. Po, me fëmijët e tjerë ishte dhe Majlinda. Ja, dhe prallësa jonë mbaroi. Besoj t'ju ketë pëlqyer. A duhet çdo gjë ta kemi vetëm për vete? A duhet të ndajmë lodrat, çdo gjë me shokët, me shoqet? Nuk duhet të tregojmë mendje më dhënë. Nuk duhet të mendojmë vetëm për vete. Të gjithë bashkë bëjmë gjëra shumë të mira. Mirupafshim, takohemi të shtunën tjetër. Faleminderit nëna Mona për prallën e bukur që na tregove, një prallë plot emocion dhe edukative mbi të gjitha. Kjo është rëndësia e prallës, të jetë edukative për të gjithë fëmijët, apo jo? Po, shumë e vërtetë është. Ju lumt. Atëherë unë ju falenderoj që dhe këtë të shtunë ishit në shoqërinë e RTV Korçës në emisionin tuaj tashmë më të dashur për fëmijët, Pimbi Pumi dhe miqtë e vegjël. Faleminderit mësuese e dashur për klasën që solle, faleminderit të gjithë nxënësve të klasës së 2 të shkollës Pandelit Sale. Edhe një herë dua të falenderoj mësuese Migena për këtë klasë të mrekullueshme që kishte përgatitur për ditën e sotme. Faleminderit Pimbi Pumi. Ishte vërtet të talentuar. Faleminderit, u kënaqëm. Vërtet u kënaqëm sot. Po, mos harroni që të dërgoni video mesazhet tuaja në numrin e telefonit 069 31 71 676. Çojini në WhatsApp dhe do të kemi një rubrikë të veçantë brenda këtij emisioni për të treguar video tuaja gazmore, kështu që herën tjetër unë pres
që të më dërgoni video tek numri i telefonit dhe më pas ne do t'i transmetojmë të gjitha një video gazmore me macen, me qenin, me mamin, me motrën, apo një gatimi juaj i preferuar që e keni bërë vet, apo një pikturë e bukur, një baklava thotë, apo prit më teat na vjedhjetorin e prit. Dhe mos harroni të na sillni edhe një qyp me mjalt. Edhe qypi me mjalt për këta të dy. Dua të falenderoj si gjithmonë për veshjen time. Faleminderit butik Natalia e Ailin Ana për veshjen time. Jemi përshëndetje. Mirupafshi.